Censurë totale, censurë për mediat, censurë për partitë e tjera opozitare, censurë për të gjithë. Duhet ta mbyllin me njëri-tjetrin. Duhet të vendosin ata çfarë do thuhet, çfarë duhet dalë, çfarë s'duhet dalë. Censurë, skandal i vërtetë. Censurë, censurë, censurë. Kjo është Shqipëria. Atëherë, vazhdojmë të qëndrojmë këtu, ndërkohë janë kyçur brenda dhe fshihen. Vazhdojnë të qëndrojnë brenda. Se çfarë problemi ka? Po na ndiqni aty, ë? Shumë mirë, ndiqni, ndiqni. Mirë bëni që ndiqni, se s'ka, vetëm këtu s'ka askush nuk mund të raportojë se çfarë po ndodh, të paktën ne jemi këtu. Çmenduri. Çmenduri. Ndërkohë vazhdojnë s'dim se ça vendimesh merren. Ja do të trokasin në një herë. Një trokitje do bëjë. Një trokitje mos ata e dinë që jemi ne. Do trokasin do kuptojnë që kemi një kërkesë që kemi bërë. Po trokitje mos nuk është shit derën, trokitje. Janë kyçur brenda, vetëm ata duhet të dinë se çfarë bëhet. Vetëm ata. Gjithë tjerët janë të përjashtuar. Të gjithë të tjerët janë të përjashtuar. Vetëm ata, si gjithmonë, mbyllen brenda dhe vendosin vetë, apo jo? Ë? Të shpëtoj, jo? Nuk të filmova, ja, po se filmova. Vetëm ata janë aty. Është e drejtë, është kjo është çmenduri. Është vërtet një çmenduri. Deputet të Parlamentit të Shqipërisë nuk kanë të drejtë të hyjnë brenda. Përfaqësues të partisë opozitare, jemi një parti opozitare. Nuk jemi as me Partinë Socialiste, as me Partinë Demokratike. Kemi të drejtë të dim, të shohim provat, të dëgjojmë prokurorët, për të vendosur në lidhje me heqjen e mandatit. Por jo, na mohet. Na mohet. Kjo është çmenduria. Se me sa duket janë trembur, janë trembur nga drejtësia më në fund. Atëherë, sapo informohemi nga brenda, është kërkuar që ne të jemi prezent dhe kryetari i kuvendit nuk po e ve as në votim kërkesën minimale që deputetët të jenë brenda në mbledhjen e këshillit. Kemi bërë një kërkesë zyrtare. Kemi bërë kërkesë zyrtare që të jemi pjesë e mbledhjes, sepse çdo deputeti i lejohet me kushtetut dhe rregullore që mund të shkojë në çdo mbledhje këshilli apo komisioni, seancë e gjithçka tjetër. Edhe pse e kujtuam me një shkresë të gjë të tillë, ne po mbajmë këtu te dera, ndërkohë që mbledhja duhet të niste me dyer të hapura. Pra, ende këshilli nuk po shprehet me një vendim, edhe pse ka votë të barabartë, deputetët e opozitës kanë kërkuar që ne të jemi prezent, kryetari i kuvendit nuk po shprehet akoma, sepse nuk na duan brenda. Ndërkohë që mbledhja në fillim duhet të ishte e hapur. Dhe pastaj e vendos këshilli më vonë nëse është e nevojshme të bëhet me dyer të mbyllura. Por prezenca jonë aty është detyrim kushtetues. A do votojmë ne nesër në seancë? Ne nuk dimë çfarë bëhet. Nuk dimë çfarë bëhet, duhet dim. Ndërkohë që mbahet e mbyllur mbledhja. Duhet të ishte e hapur, minimalisht seanca e parë duhet të ishte e hapur për të gjithë njerëzit, për gjithë publikun, për gjithë shqiptarët, se çfarë ka kërkuar prokuroria në thelb. Sepse prokuroria ka nisur një material për kuvendin, në të cilin ne duhet të vihemi dijeni. Dhe sot po mbahemi jashtë. Tani cili është preteksti, se ka një pyetje, cili është preteksti që po përdorim për ta mbajtur jashtë? Është shumë i thjeshtë. Nga që ka ardhur një kërkesë ton nga prokuroria që të bëhet me dyer të mbyllura, dhe këta me që thonë është me dyer të mbyllura, po me dyer të mbyllura nuk është për deputetët, me dyer të mbyllura është për mediat, se atëherë majoranca mund të thotë nga që na kanë kërkuar me dyer të mbyllura dhe nga që sipas tyre opozita është e papërgjegjshme dhe nxjerr sekretet hetimore, ne po e bëjmë vetëm atëherë. Le ta bëj vet kryetari i kuvendit me Taulant Ballën dhe me Edi Ramën. Le të marrin dhe Belinda Ballukun, janë që janë. Ta bëjmë me njëri tjetrin, gjithmonë duke u nisur nga preteksti që është kërkuar me dyer të mbyllura. Me dyer të mbyllura është kërkuar për mediat, jo për deputetët. Deputetët duhet të votojnë në seancë plenare nëse do heqin apo jo imunitetin e Belinda Ballukut. Dhe nëse duhet të marrin këtë vendim, duhet të dinë provat, duhet të dëgjojnë prokurorët. Dokumentat që kanë ardhur në parlament nga prokurorët janë drejtuar deputetëve, jo kryetarit. Janë dokumenta dhe prova për deputetët, për secilin prej deputetëve. Dhe partitë ftohen që të vinë, të kenë nga një përfaqësues dhe informojnë kolegët e tyre. Por ne nuk jemi me asnjë nga partitë e tjera dhe nuk mund të votojmë në bazë të një raporti apo të thashethemeve që mund të dalin nga ky komision, në fakt nga ky këshill. Kjo është ajo që po ndodh. Futu me dhunë, thot Aleko. Futu me dhunë, këta katër janë këtu, një 10 tjerë janë andeja. Kështu që e shohim pak të vështirë. Qeshin oficerët e gardës normale me drejt, se kjo është punë e tyre, po këta s'kan faj, qartësisht. Bëjeni thirrje popullit. Po bëhet protesta poshtë. Jashtë kryesisë së kuvendit në bllok po bëhet një protest, protestë e Partisë Mundësia. Ju ftojmë që të vini, ju ftojmë të na bashkoheni këtu. Ne do vazhdojmë, do protestojmë. Janë duke shpëtuar Belinda Ballukun. Janë duke shpëtuar Belinda Ballukun këtu brenda. Prandaj e kanë kyçur derën, prandaj nuk duan që të merret vesh asnjë gjë. Ky është skandali. Ky është skandali, asnjë nuk duhet të marrë vesh asgjë. Duhet ta mbyllim me njëri tjetrin. E vetëm është Por u ka ardhur fundi. Nuk e kuptojnë që nuk ka më vend ku të fshihen. Fshihen këtu brenda tani, por nuk shpëtojnë dot. Belinda Balluku ka ikur. Belinda Balluku e ka vendin para drejtësisë. Po kërkohet prokurorët, po kërkojnë arrestimin e Belinda Ballukut. Ka marrë fund, nuk e mbrojnë dot Belinda Ballukun, por në fakt ta nuk mbrojnë dot as Edi Ramën, jo vetëm Belinda Ballukun. Mendojnë se do shpëtojnë, por nuk shpëtojnë, sepse vendimi për ta nuk është marrë këtu, është marrë në perëndim. U ka ikur, mbaruan, duhet të gjejnë vend ku të futen dhe këtu nuk shpëtojnë dot. Po mundohen, është çështje kohe. Vendimi për ta dhe për të gjithë vendet e korruptuara në Europë, në lindje sidomos, u pa si përfunduan kolegët e Edi Ramës, edhe ata ishin po aq të pushtetshëm si Edi Rama, mendonin se ishin të paprekshëm, por përfunduan në burgje, përfunduan para drejtësisë, ka ndodhur në Rumani, në Bullgari, në Kroaci, në Sloveni, ka ndodhur kudo. Vetëm Edi Rama ka mbetur në krye. Është kryeministri i korruptuar i fundit që ka mbetur në detyrë. Mendon se do t'ja dali, nuk ka për t'ja dal, nuk e mbron dot, askush nuk e mbron dot. E patë se çfarë po ndodh. Sa herë që Spaku bën detyrën dhe i nxjerr para drejtësisë, Edi Rama reagon, fillon e sulmon, i shan, i tall, i denigron, i kërcënon, por prap nuk ndryshon asgjë. Nuk ndryshon asgjë. Sepse vendimi është marrë, nuk kanë më nga t'ja mbajnë. Thjesht, këto janë tentativat e fundit për shpëtuar. Po, atëre. Edhe në respekt të gjithë njerëzve që po protestojnë, unë po shkoj poshtë tek protesta, se po presin njerëzit atje dhe po flasin aktivistë dhe qytetarë. Ndërkohë që Agroni do vazhdojë këtu të bëjë përpjekjen, ndërsa po presim që të merret vendimi. E do ngjitem lart prapë. Okej. Presim vendimin.